në kshana e denqa shur. Ti? Që do mshel denqa shur, na? Po, baloje! Veç au mojnë që të. Po, ane, na shte ty nuk janë të të prit shumë sa në jashtë, pa me dhe shkas janë të na prit. Që e stape presin shoshnia, jaranat. Ti janë të të prit. Chica, Dian. Presidenti i Amerikës. Mu të mprit burre, o të mprit nona, o të mprit baba, o të mprit mosa. Burre, për më në ti dela e vjen? Hajdo 20 vjetë si kohë, shtaj, përsh burre, të ka. Ti dela e vjen, ku a qaj burë që të prej ty burri? Ani tani e preston e burën. Ska problem. Jo, me se po do li kështë dhe se vjen. Për shfar, ti mërë ku vjena, i mësia fot këtë alajnë. Se më shumë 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 shumë. Jo, s'ka kam problem. Gjithë, nona jem, sërë ka shtu pasur, gjithë ka zëmë. Që s'ka me jo, me ratu, unë e s'pritaj kërë, në dole. Unë e pritaj me bukë, si budo lakina, me lo en, me bukë, di qka t'kejgjë, se për bukë s'pritaj kërë. Valaj, se unë e tani... Bukë, për një mahal! Një orë dhe i kito shtrijen prapë, dhe i nesë më gjithë. Po, po, adhurimi e dhe shka tha, ku t'flen e tha, kam arë kam jau shti tani letër në mjetë kombe, edhe kam jau kallë. Bëllë mirë. Po e di atë përën. Edhe onë e këmë bukun, e këmë bosë. Pa, pa. Së zgudzën se kohës shpia. Pa, pa, nuk është adhurim nga ato, po le. Që më doli da morë cërë, që këj që aty? Unë zëjta vallu koma këtë. E të mërë dhja? Kush e prejnë të shkepen për mu? Që ti mira rridin që shurë këtua? O, zëtë më se shkruj. Gjeth. Të më thonë që të shkronë dhe i finale, o nuk rri. Gjëtë. E që thu në bojmë? Ani bani... Pas një be nuk rri dhe i që shomë se fut kotë. E që thu ti? Unë një më të matë këmë nejtë mërë në heqë pa dalë. Se? Punë koronës. Aha... Asim shku të vlovi, as të motra. Atër duke ditu që s'kishte jetë jashtë. Jo... A edhe se pasha që tu që të kur një të regullat si këmojtë. Më dojnë, nërë policore ku më dojnë. Asullë. Më dojnë me bicikl, kërë jam kërë, me vogële, më dojnë. Kur kërë, para 2 vjetëve ke kërë me vjetëve. 3-4 vjetëve me qashë. Sa vjetë i ki po? Qëshbe 3-4 vjetëve? 16. 6. Me bicikl, ku shosë pa? Para 3 vjetë shka qenë? 2 vjetëve, 3. Jo, jo, 7 majtë. 3 majtë, 3. 7 majtë ki po. 2021 në alkonë? 2021, po, që 2 vjetë. Ani 16. Asuna, asuna si herë. Qështë babajt pëllitës është ta? Në kam këshim pëllitës, pës... Skrim bun. Ka thënë hajë që kemë dilë. Dalë, se kam probleme i zërë. Oj, qiki, ku mërë vakcina, më patë bogun nga qenë, kra. E atë zbëti ka paja. Se fëtë këtë tash. Qyshë edhe me mërë vakcina, më më shirik, mërë. E pëse mërë, e? Lejnë shumë që mërë nërë, se fëtë aftë. Manzat e ki kryt. Për në me, kam e ki manzat kryt. Kam me këshuri bëdolle. Qovë, për e ke, për në përgjit asë pashurit. Ne flëm të shvuta që i kemë në zetë kokën. Po da, qërë të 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 të